Raporti i Këshillit të Europës për Tiranën nxorri në pa një dramë të kryeqytetit, ndotjen ekstreme dhe rrezikun që paraqet për jetën e qytetarëve. Ky raport i vulos Tiranës, damkën e një prej qyteteve më të këqija për të jetuar. Ky nuk është një fakt i panjohur, pasi ju e jetoni për ditë trafikun, ndotjen, mungesën e hapësirave publike, mungesën e parkimit, por ky lloj certifikimi nga institucione serioze është një kampanë alarmi për të gjithë ne. Është në rrezik jeta jonë dhe fëmijëve tanë. Kjo ndotje është pasojë e çmendurisë në ndërtim, e babzisë përfitime para nevojës për qytet me cilësi, duke në përkëmbur qytetarin, e lehtësirave për të madhin duke shkelur me këmbë të voglën. Nuk ka njeri, pavarësisht bindjeve partiake, që të mos e kuptoj se qytetari numër 1 i Tiranës, ai që Erion Velia i ka dorëzuar çelësin e qytetit, është lavatriçja e pastrimit të parave në ndërtim, korrupsioni me fondet publike, nga çerdhet që rrisin fëmijë te djegësat e krimit organizuar. Kjo centrifug, fitim prurse për Veliajn, e një grush njerëzish, hedh lënd helmuese në mushkrit e fëmijeve tanë. Tirana me një trafik gjungle, Tirana pa rrugë, me pallatet të mafjes, Tirana pa kopshte, pa çerdhe, pa shkolla. Është filozofia shkatrimtare e Erion Velijajt dhe Edi Ramës. Lal Betoni ka ardhur dhe do t'ik si përfaqësues i mafjes, ka ardhur dhe do t'ik si përfaqësues i inceneratorëve, ka ardhur dhe do t'ik si partner i kontratave dhe lobingjeve të rrezikshme për shqiptarët, të llojit McGonigal dhe Ndrangheta. Ky raport i Këshillit të Europës nuk certifikon vetëm dotjen vdekje prurëse të kryeqytetit. Ky raport është goditja më e madhe që i jepet jo vetëm bashkisë dhe kryetarit saj, por edhe mediave të regjimit dhe propagandës banale mbi çmimet që merr Erioni dhe bashkia. Ky raport hedh poshtë propagandën qesharake të Lali Shejtanit dhe mediave të tij për qytetin e rinisë dhe sporteve, ndërkohë që rinia është në gomonet e arratisë dhe sporti i vetëm janoraret e vdekura në trafik. Le të jetë ky raport një indicie për SPAK që të nisë një hetim të menjëhershëm se me çfarë fondesh paguhen çmimet për të shplar Erion Ndrangheta, të paktën të bëjnë këtë, se erën e plerave të inceneratorëve nuk ja heqin dot. Të hetohen me seriozitet taksat për mjedisin që i vjedhin qytetarëve, dhe ku shkojnë ato, të bëjnë të paktën këtë hetim, sepse rrezikohen mushkrit tona dhe të fëmijëve tanë. Ky raport i Këshillit të Europës ishte një grafie mushkrive të banorëve të kryeqytetit për të cilët rilindja është kthyer në një Covid permanent.